Irani ka mbyllur të gjitha shkollat dhe ka marrë një sër masash për të luftuar shpërthimin e koronavirusit. Pjesë e tyre nga sa shpjegoi ministri i Shëndetësisë Saed Namaki në një konferencë për shtyp, është fakti se shkollat dhe universitetet do t'i mbyllin dyert deri në 20 mars. Ai po ashtu njoftoi ngritjen e pikave të kontrollit dhe kufizimin e udhëtimeve mes qyteteve të mëdha. Njerëzit duhet të qëndrojnë në shtëpi dhe t'i marrin seriozisht paralajmërimet tona, tha Namaki. Tomas Avin, pasi autoritetet deklaruan se numri të vdekurve në Iran nga COVID-19 ka arritur në 107. Në total, mbi 3150 persona janë infektuar në Republikën Islamike. Koronavirusi është gjetur pothuajse në të gjitha provincat e vendit, pohoi presidenti i tij Hasan Rouhani. Shumë ekspertë druen se numri i vërtetit të vdekurve dhe të infektuarve në Iran mund të jetë mjaft më i lartë. Falja e xhumas këtë javë është anulluar në të gjitha provincat e vendit për shkak të koronavirusit.